Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi sërish bashkë me mua mësuesin Artan. Pra së bashku do të zhvillojmë lëndën gjuhë shqipe. Të dashur nxënës, së bashku do të zhvillojmë një lojë. Loja me asociacionin. Do të gjejmë zgjidhjen e asociacionit. Do të hapim kutit, do të shohim çfarë ka mrenda kutive, cilat fjalë, do të zgjidhim kolonat A, B, C dhe përfundimtarën. Vazhdojmë. A1. Lundrimi. B1. Grepi. C1. Lule plastike. A2. Mjet. B2 lumi, C2 ushim. Tani kemi po shohim kolonat, po shohim fjalët dhe së bashku do të gjejmë zgjidhjen e kolonës A, zgjidhjen e kolonës B, zgjidhjen e kolonës C. Po ju, çfarë mendoni në kolonën A, cila do të ishte zgjidhja? Lundrimi, mjet. Çfarë mendoni? Të shohim. Ania. Pra, zgjidhja e kolonës A, qenka Ania. Vazhdojmë në kolonën B. Kemi fjalet grepi, lumi. Çfarë mendoni? Cila do të ishte zgjidhja e kolonës B? Të shohim. Peshku. Shumë bukur. Vazhdojmë me kolonën C. Kemi lule plastike. Ushqim. Çfarë mendoni? Cila do të ishte zgjidhja e kolonës C? Të shohim. Artificial. Atëherë, nxënës të dashur, do të zgjidhim përfundimtarën. Kemi fjalet ania, peshku, artificial. Cila është mendimi juaj? Cila është zgjidhja përfundimtare e këtij asociacioni? Hajde të gjejmë. Liçeni. Pra, nxënës të dashur, sot do të zhvillojmë njësinë anës liçenit. Rezultatet e lëndës mësimore lexon tekste të ndryshme me intonacion të duhur. Burimet gjuha shqipe 3. Pra, jemi faqe 46. I hapim librat faqe 46 dhe vazhdojmë me njësinë anës liçenit. Të lexojmë. Nata po afrohet. Drita e ditës tretë dal nga dal. E mbi tjegullat e shtëpive, mbi dërasa e rrugëve, mbi fletët e pemëve, mbi trupat e epët të qupave që shkojnë një ngjyrë manushaqeje, një ngjyrë gush pëllumbi, si thonë në ca malet tona, shtrihet e imbështjel. Pastaj pak nga pak manushaqet shfletohen. Hijet bëhen më të dendura, më të zeza. Njëri pas tjetrit yjet shpojnë qiellin e piklojnë dritë. Nata u afrua. Nata erdhi. E kur afruat nata, kur vjen nata, më pëlqen të vete të ri anës liçenit. S'është si liçeni i Ohrit,
me ujra të kulluara si të një rrëkeje, si liçeni i aninës, që shkëlqen si një fush e shtruar me pasqyra, si liçeni i Shkodrës, det i vogël i rrahur tej këtej nga lundra të mëqme, sa Shkodra e në anë të të cilit gjallojnë malësore të rept. Është një liçen jo më i madh se një kapsht në mes të një pylli të punuar. Në pushim të natës bretkosat këndojnë, herëherë një peshk e një tjetër tingëllojnë ujin. Uji përsëri pushon e fle. Po një erë e ngadalt, oh, shumë e ngadalt. Ullet mbi liçen e zhubravit faqen. Të dashën zënës, në tekstin anës liçenit, pra përshkruhet natyra. Teksti anës liçenit është një përshkrim, pra është një tekst jo letrar, kur bëhet pra në fakt përshkrimi i natyrës. Ky tekst, dhe më thënë, e ka shkruar Faj Konica. Të dashën zënës, kjo ishte njësia për sëtë, miru pafshim në njësi në radhës.